tua já me escuro. Jo, jo, njerë, jo. E kom një amanet babës që më kalon para se me dek. Boba ka thonë me shtin dhe me tesha kat që se s'po munat me ledzu. Bit e mi të dashër, në ditën që të të vdes më vërrasni me një këmish të borë tre edhe me një këpol katesha treja i bleni të dullin shqitore 100 euro. O vlo, 100 euro me arzu. Boba i koni por trenirka, veshëm trenirka, ashtu kështë të gjithë e ka këshirë futbole. A në vlo jam, te ma e modhe të edhen. Gjithashtu, më varrasni me një palë këpuc të kafta ka u bojka, 50 euro me blerin shiture. Boba, e ka dosh futbolin e vërëse me këpocka se se nuk buhet, a vlo, kriza, vlo. Nal një ata telefona, bur! Nale, bre, nale! Ndek me telefona! Jo! Jo më kjo është muzika bobës! O, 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 muzika! Ordnane! Baba dëllë në bërë që aty e pake, këthejet mas një ure dy. Kush ke bre? Kush është? 31 dita. Ani si të këthejet lejmërën. Kush ke bre? Bonka, në unë, bonka! Bonku në leqësh, për në leku pashkat. Baba, Bonka tha 31 ditë se ka pagu rotën. Allah dhe kjo, po, e paguim. Me shtëpore tesha. Për ngëm, që ta veshën bobën. Me shurëce, me kopoqka. Se morin vesh këta heqë. Jo, që. Babi dashur, amanetu jëtë përkryet. Të kena vesh, që shke dosh ti vetë. Gjemati nderuar për nisëm. Ku për në lenë, o bob, ku për në lenë? Ku për shka në bob? Ku për ikë në bob? Ku për... Në olimpiadë me shurëce. Në olimpiadë.